Dëshmia e të penduarit të drejtësisë, Nureddin Dumani, ka zbuluar një takim mes tij dhe Arjan Shpahis, i cili u ekzekutua më pas në Belgjik në nëntor të 2020-s, tregon për një kontratë vdekjesh të lidhur me praninë e Arjan Alibejt. Sipas rrëfimit të Dumani, takimi është ndërmjetësuar nga Elio Bitri, njëri ky i afërt i klanit Çapja në Elbasan. Dumani ka treguar se Arjan Shpahia e kishte pyetur nëse kishte marrë pjesë në vrasjen e tre fisë në Bradashesh të Elbasanit, si dhe tek vrasja Andi Zylyfit në Peqin. Në materialin që disponon Ora News, Dumani shprehet se në një periudhë prej një viti e gjysëm, e ka sqaruar Arjan Shpahin se ai nuk ishte lidhje dhe se nuk ishte i përfshirë në këtë vrasje. Spahiu është bindur në këtë takim dhe në fund i ka kërkuar Dumanit ndihmë dhe bashkëpunim për eliminimin e personave që kishin marrë pjesë në ngjarjen ndaj Enea Libejt ose, si që thirej ndrysha, me Nofkën Tarzani. Si pas Spahis, personat si Talo Qela, Altin Ndoci, Besmir Haxhia, Dorian Shkoza, Kel Kamami, ose Keli Ikicit dhe vëllezrit Hajdar Çopja, Franz Bako alias Çopja dhe Ervin Bako alias Çopja, duhet të eliminoheshin kundrejt pagesës nga grupi i Nureddin Dumanit. Unë në takim i thash Arjanit se kush e kishte bërë porosin dhe kush e kishte kryer ekzekutimin e tre fisë në Bradashesh, vrasjen e vëllezërve Baho në Peqin dhe vrasjen e Andi Zylyfit, shprehet Dumani. Arjan Shpahiu në këtë takim i ka kërkuar Dumanit që po atë mbrëmje të takohej me Arjan Alibejt në shtëpinë e tij. Bashkë me ne ka ardhur edhe Elio Bitri, ku Arjani na ka çuar në një apartament që ndodhet në një pallat në Elbasan. Ndër të tjera, Dumani shton se po atë natë të takimit, Arjani ka dhënë 50.000 euro, të gjitha prerje 50-çe. Ka marrë kontakt me Arjanin për të folur në aplikacionin Sky me një telefon të dhuruar nga ai, duke qëndruar në kontakt me të dhe Arjan Shpahiun për gjatë gjithë kohës. Në dëshmi tregohet se pasi ka bërë bashkë të gjithë grupin e djemve, Dumani ka pasur si synim të vriste të parin Altin Ndoçin, por këtë gjë s'duhet ta bënte tek lagja e vet në Durrës. Për vrasjen e Altin Ndoçit, Klevi Salla i është vet ofruar, pasi Ndoçi disa kohë më parë kishte rrahur për një borxh 3.000 euro. Unë doja që Klevisi të takonte vazhdimisht Altin Ndoçin, pasi kjo më interesonte që ta mbaja në mbikëqyrje, duke ja dhënë borxhin avash-avash. Dhe Klevisi për këtë gjë ra dakord që të më vinte në DNI për lëvizjet e Ndoçit, tregon Dumani. Në të njëjtën kohë, Dumani ka organizuar vrasjen e Dorian Shkozës në Durrës, duke përdorur Elio Bitrin, Henrik Hoxhën dhe Klevis Allën. Në këtë ngjarje, mbeti i vrarë dhe një personi pafajshëm, Angelo Avdia.